Reshjet e shiut mbrëm shkaktuan rritje të përnjëhershme të niveleve të ujit tek disa lumenj në rajonin e Tetovës, si në fshatin të Ardhë, Përshevc, Odër dhe Dobrosht. Dalja e lumenjve Lumbar dhe Rajca ka dëmtuar të mbjellat dhe oborret e shtëpive të cilët dolën nga shtrati dhe vërshuan rrugë dhe shtëpi. Televizioni 21 gjatë ditës ka qenë në fshatin Dobrosht dhe të Ardhë deri në grykën e lumit Gabrovicë dhe Lumbardh për të parë gjendjen nga afër. Banorët e të Ardhës ankohen se vërshimi u ka shkaktuar dëme në të mbjellat, oborret e tyre dhe kanë frikë nga shtyllat elektrike që përbëjnë rrezik. Tre fjela janë, bashpajnë teme, katër familje janë. Në u pishera ki pandjerja po është, neve të nashkërante. Ka hi komplet lumi, ka hi ka shtrat tjetër, ka përmohën në tokët dëme. Kanë kombi komunës, po kanë premtasë? S'kanë kanë, ala s'kanë kanë adje kërkush. Në pusë ka qenë asë kusë, kom kanë vetë u ankuava në komunë pak më herët, do të qëmë një maqinë të pastruë, këtë bere lumin prapë në vend vetë, ku zhonë. Momentalisë kom ku zhonë, që e ri i presë. A të kishë, a të në gati, unë jëmë hasër. Sa domë keni prej lumit, dhe lumë batë më gësishë? Po, domë kemi, domë materiale kemi, ka ba shumë domë. Fatmirësisht viktima nuk ka, domë në njerës nuk ka. Dame materiale, ka, shifet edhe vetë. Nuk, s'kam premtuar, ka qenë në mëngjes ishte kryetari komunës, por premtime nuk ka, të kanë shiku, kanë... Kryetari komunës së të Ardhës, Isena Sani, deklaroj se që nga viti 2015, në kohën kur pati vërshime, ka kërkuar nga qeveria regullimin e shtretërve të lumit Rajc dhe Lumbardh, por nga atë here deri tani nuk është realizuar asgjë. Çështja për shratin e lumit neve i kemi informu që nga viti 2015 kur patëm vërshime edhe në atë kohë në mujnë gusht, që erdhe i lumi panika në fshatin Dobrosht dhe nga jo kohë ne bon projekt kërkum që të rregullohet shtrati i lumit Lumbardh në të Ardhës, por nga ajo kohë deri më sot konkret diçka nuk kemi, gjithnjë në pritje do të bëhet dhe po ashtu vazhdojmë në këtë drejtim. Fatmirësisht, në këtë fatkesi, dëme materiale ka, por viktima nuk kemi. Në bazë të dhënave të deri tanishme, dëme kanë edhe hidrocentrale që janë ndërtuar në këta lumenjë, por deri më tani nuk ka asnjë të dhënë nëse të njëjtat janë shkatruar në tërësi apo pjesërisht.